Presidenti Francës Emmanuel Macron gjatë mikpritjes së tij ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në Paris, ndër të tjera tha se përgjegjësit për sulmin terrorist në Banjsk duhet të dalin para drejtësisë. Milan Radojčić ish nën kryetari i listës serbe, megjithatë është ende sot shtetas i lirë në Serbi. Jeton në një shtëpi në Dedinj në Beograd dhe fundjavën e kaluar autoritetet e Prishtinës i konfiskuan pronën në veri të Kosovës. Shtetet e Bashkuara vendosën atë në listë në zez për terrorizm, kurse regjimi serbe toleron, duke e lejuar atë të shijoj një jetë luksoze në Beograd. Pavarësisht se Vučić umbur për vizitin e tij dhe marrëdhëniet e përzemërta me Emmanuel Macron dhe për dashurinë që presidenti francez shpreh ndaj tij, fakt është se mesazhet kryesore në konferencën e përbashkët për shtyp në Paris mund të përmbledhen në këtë mënyrë: zbatoni marrëveshjen e ohrit dhe sillni Milan Radojčićin para drejtësisë. Përsa i përket deklaratës për hetimin e sulmit në Banjsk, përsëri dëgjuam kërkesën për ndjekje penale të përgjegjësve, dhe kjo nuk do të ndryshojë derisa të ngrihen akt akuzat dhe të përfundojnë gjykimet. Është ndoshta një temë që një lloj si thirrjet e administratës amerikane për të ndriçuar vrasjen e vëllezërve Bytyhi, dhe do ta përndjek Serbinë për një kohë shumë të gjatë, kështu tha për median serbe Danas Milica Rakić Andrić, nga iniciativa e re sociale nga Mitrovica e Kosovës. Marveshja e orit, nga cila janë zbatuar shumë pak gjëra, kërcenon të bëhet marveshja e re Washingtonit, teksa ka përpjekje nga lideret të BE-s, të cilët synojnë që kjo të mos ndodhë. Mirë po, përveç vullnetit për të parandaluar një skenar të tillë, gjithçka tjetër mungon. Nuk ka unitet brenda BE-s dhe me lajmin e largimit të Miroslaju Lajçakut, nuk ka më asnjë parashikueshmëri për udhëheqjen e procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Theksoi Andrić, sipas së cilës mesazhet e Macronit për marrëveshjet janë pasqyrimi i strategjisë së vetme në dialogun që ekziston, kushtëzim retorik pa lëvizje konkrete. Andrić gjithashtu theksoi se për sa i përket antarësimit Kosovë në Këshillin e Europës, kjo është një temë ku nuk ka unitet të plotë midis vendeve të Kuintit, dhe dihet prej kohësh se Franca ka pritshmëri më të mëdha nga Kosova, dhe se zbatimi i vendimit për manastirin e Deçanit nuk mjafton për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Nga ana tjetër, sipas Sofia Popovic, gazetare portalit Ballkani Perëndimor Europian, Parisi nuk do të ndryshojë qëndrim kur është fjala për pavarësinë e Kosovës dhe antarësimin e saj në Këshillin e Europës. Po ashtu pati mesazh se Franca pret zgjidhjen e rastit Banjska, e cila definitivisht ka përkeqësuar perceptimin e Serbisë në qarqet europiane. Edhe pse mediat pranë autoriteteve e prezantuan këtë vizitë në dritën e ekonomisë dhe bashkëpunimit, është gjithashtu interesant fakti që presidenti Macron ju referua çështjeve që kanë të bëjnë me rrugën europiane të Serbisë, duke përfshirë gjendjen e mediave serbe dhe gjyqësorit. Megjithatë, përshtypja është se temat politike janë diçka që është diskutuar me dyert të mbyllura. Politologu serb Ognjen Gogić tha se nëse partitë serbe në veri të Kosovës mbajnë qëndrimin se referendumi për largimin e kryetarëve shqiptar në katër komuna duhet të bojkotohet, komuniteti ndërkombëtar nuk do të jetë veçanërisht i motivuar për të kërkuar një mundësi të re largimi për ta, sepse nuk janë të kënaqur me vendimin për bojkot, dhe se me këtë rast do të qëndrojnë në pushtet kryetarët aktual deri në tetor të vitit 2025, kur do mbahen dhe zgjedhjet e rregullta lokale. Në të njëjtën kohë i theksoj se që nga vjeshta e kaluar ka qarkulluar historia se serbëve do të mjaftoj që të fillojnë procedurën për shkarkimin e 4 kryetarëve të komunave, si pas udhëzimit administrativ dhe të mbledhin në nshkrime për mes një peticioni, dhe më pas bashkësia ndërkomtare do të ushtroj pension bi palën kosovare që të përshpejtoj procedurën duke i bërë vet kryetarë të komunave të japin dorëheqje. Siç shtoi ai, kjo përsëri tregoi se bashkësia ndërkombëtare është e gatshme të bëjë presion ndaj kurtit vetëm deri në një farmase. Pavarësisht gjithçkaje, ai beson se deri më 21 prill, kur është caktuar dhe data e referendumit, ka vend për të diskutuar për pengesat teknike që i pengojnë qytetarët të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës, dhe se nuk duhet të gjykohet mundësia për të gjetur një kompromis për shtyrjen e referendumit. Kosova, shtoi ai, është në procesin e afrimit me Këshillin e Europës, ku ndoshta mund të shtrohet pyetje se a u lejohet qytetarëve e rit Kosovës të ushtrojnë të drejtën e tyre për zgjedhje dhe
qeverisjo lokale. Në mënyrë që organizata mund të vendosë një kusht për Kosovën në këtë drejtim. Ai theksoi gjithashtu se duhet parasysh se Kosova po shkon në zgjedhje parlamentare, më së vonë në dimrin e vitit 2025, por ndoshta edhe në vjeshtë të këtij viti, sepse Albin Kurti nuk do të presë zgjedhjet për shtëpinë e bardhë, por dëshiron që të sigurojë mandatin përpara se të ketë një ndryshim të mundshëm në Washington. Emërimi Barut Pahor ish presidenti i Slovenisë si i dërguar special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ndonse nga njohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare po konsiderohet pozitiv për shkak se i njëjti e një kontekstin e problemit me spalve, përsëri shprehen skeptik për rezultatin që mund të arrijë ai në këtë drejtim, për shkak se konsiderojnë që progresi varet nga vullneti liderëve të vendeve respektive, përkatësisht Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučićit. Raportimin për emërimin eventual të Pahor në krye të dialogut Kosovë-Serbi e bëri të martën gazeta slovene Delo. Si pasaj, Ministria e Punëve të Jashtme të Slovenisë Tanja Fajon ka filluar një fushat lobimi që Pahor të emërohet në këtë pozitë, gjithmonë nëse Miroslav Lajçak largohet. Nga kabineti kryeministrit sloven kanë shprehur mbështetjen e pakushtëzuar Pahorit në kandidimin e tij për pozitën e dërguarit special të BE-s për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe çështje të tjera rajonale në Ballkanin Perëndimor. Sipas ish-ministrit për integrime europiane Bekim Çollaku, emërimi Pahorit si ndërmjetës i dialogut nuk do të ndryshojë rrjedhën e dialogut, përderisa në këtë proces janë protagonist Kurti dhe Vučić. Problemi thelbësor sipas tij është e mungesa e vullnetit dhe guximit te Kurti dhe Vučić qoftë për të arritur marrëveshje përfundimtare apo së paku për të zbatuar marrëveshjen bazë, të cilën e kanë pranuar të dy, por se tani asnjëri nuk do që ta zbatojë. Ndërsa për ish ambasadorin e Kosovës në Itali, Alma Lama, vënja e Pahorit në krye të dialogut do të ishte një zgjedhje e mirë. Kjo për shkak të vendit prej nga ai vjen, por edhe për shkak të njohjes së kontekstit të problemit. Por megjithatë, sipas saj, pa marrë parasysh personin që ndërmjetëson procesin, askush nuk mund të zgjidhë konfliktin nëse nuk ka vullnet nga palët. Industria ushtarake, prodhimi energjisë dhe sektori IT-s janë një fushë madhe dhe jashtëzakonisht e rëndësishme në të cilën Franca dhe Serbia do të zhvillojnë fuqishëm një partneritet strategjik në periudhën e ardhshme dhe lidhjet e ngushta ekonomike midis dy vendeve do të ndikojnë gjithashtu në një cilësi të re të mirëkuptimit politik, i cili për Beogradin është i një rëndësie të paqëmueshme, para së gjithash për shkak të sfidave të mëdha në lidhje me Kosovën dhe Republikën Srpska. Parafërsisht, ky do të ishte një nga konkluzionet më të rëndësishme të vizitës së përfunduar së fundmi të presidentit Serbisë Aleksandar Vučić në Francë, ku prit nga lideri aktual më me ndikim në Europë Emmanuel Macron. Qëndrimet e vështira dhe të njohura të perëndimit ndaj dialogut Beograd-Prishtinë për përgjegjësinë të dyja palëve, Banjskës dhe domosdoshmërinë e zbatimit të marrëveshjes së orit, të cilin Macron edhe një herë prezantoi si piknisje, presidenti Vučić me mjeshtri e ktheu para kamerave në kundërargument dhe i shpjegoi kolegut të tij francez se ku qëndrojnë problemet dhe se për to përgjegjës është kryeministri Albin Kurti. Nëse ka qenë thjesht një përsëritje protokollare e pritur e mantrës zyrtare perëndimore për Kosovën, nuk mund ta dim me siguri. Por ajo që u pa ishte se Macron lëshoi breshëri akuzash ndaj Vučićit, se si pati qenë biseda me dyert të mbyllura dhe sa mund të pritet nga Franca në afat të shkurtër në aspektin e afrimit të qëndrimeve të ndryshme politike me Serbinë, këtë mbetet ta shohim gjatë muajit maj, kohë kur do të vendoset për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Gjithsesi, presidenti francez u pajtua me homologun serb për formimin e Unionit Komunave Serbe, si kushti më i rëndësishëm për qeverinë e Kosovës, që është obligim sipas marrëveshjes së Brukselit të vitit 2013, dhe se si do të votojë Franca në muajin maj për Kosovën, mbetet për tu parë. Do të flitet shumë në kohën që do të vijë, se çfarë do sjellë lidhja e një varke serbe me një anije të madhe franceze. Ajo që është e qartë është se Serbia ka nevojë për mbështetje në mesin e vendeve më të rëndësishme të Europës perëndimore, dhe kjo mbështetje është gjithashtu e qartë se nuk mund të vijë nga Berlini dhe Londra në kuptimin politik. Prania e ekonomisë gjermane në Serbi është shumë e fortë, është mënyra dominuese e ndikimit të këtij vendi, por ajo së bashku me Britaninë e Madhe ka disa bastione të tjera në Ballkan, dhe të dyja vendet sigurisht janë të interesuara për shtrirje të gjerë në rajon dhe për të vënë pengesa Parisit zyrtar.
Historiani dhe analisti politik Srdan Graovac pajtohet se vizita e Vučićit në Paris në mënyrën se si organizua dhe për temat që mbizotërua në bisedime ka një rëndësi të madhe për të dy palët. Nga ana tjetër, sociologu Vladimir Vuletić theksoi se partneriteti dhe marrëdhëniet e ngushta me Serbisë dhe Francës kanë ekzistuar edhe më parë, por është e rëndësishme që tani ato të realizohen në praktik, duke forcuar lidhjet politike, ekonomike dhe të sigurisë. Mirë po, duhet kemi parasysh se nuk duhet kemi iluzione, se kjo nuk do të ndryshoj qëndrimin e perëndimit ndaj Serbisë brenda NATO-s, se tani do të miratohen të gjitha dëshirat dhe ambicjet serbe, se tani Franca do t'i kundërvihet Amerikës dhe Gjermanisë, potencoi Vuletić. Serbia është afër në nënshkrimin të një marrëveshje për blerjen e 12 avionëve luftarak francez Rafale. Njoftoi të martën presidenti serb në atë që do të shënonte një ndryshim nga furnizuesi i saj tradicional luftarak, Rusia, shkruan The Washington Post. Vučić e tha se ai pati një bisedë shumë të mirë me Macronin të hënën mbrëmë, e cila zgjati më shumë se 3 orë, dhe se ata arritën marrëveshje konkrete në lidhje me blerjen e avionëve luftarak Rafale. A i tha se kontrata do të nënshkruhen në 2 muaj të ardhshëm, në pranit të Macron, duke shtuar se blerja avionve të sofistikuar do zgjeroj në mënyrë drastike bashkëpunimin ushtarak midis dy shteteve. Detajet financiare të marrëveshjes së mundshme nuk janë bërë të ditura, por media proqeveritare serbe e vlerësoi atë në rreth 3 miliardë euro. Serbia ka konsideruar blerjen e avionëve të rinj Rafale për më shumë se 2 vjet, pasi rivali fqinj ballkanik Kroacia bleu 12 avion luftarak të përdorur të njëjtit lloj për rreth 1 miliardë euro. Blerja mundshme avionëve Rafale do t'i lejonte Serbisë që të modernizonte forcën e saj ajrore, e cila përbëhet kryesisht nga avion luftarak MiG-29 të prodhimit sovjetik, si dhe avion luftarak jugoslav të vjetër. Rusia ka qenë një furnizues tradicional i avionëve ushtarak, duke përfshirë helikopter luftarak për Serbinë, e cila ka refuzuar t'i bashkohet sanksioneve ndërkombëtare kundër Moskës për pushtimin e kësaj në Ukrainë. Armatosja e shpejtë nga ushtria serbe ka shqetësuar disa nga fqinjit e saj, pas shpërbërjes së përgjakshme të ish Jugosllavisë në vitet 90. Serbia, një kandidat e Bashkimit Evropian, është pothuajse tërësisht e rrethuar nga vendet anëtare të NATO-s. Kritikët e armatosjes perëndimore të Serbisë thonë se shitja e avionëve të sofistikuar francez mund ta inkurajojë Aleksandr Vučićin që ndoshta të ndryrë ushtarakisht në Kosovën fqinjë. Serbia dhe Franca kanë arritur të martën marrëveshje që Beogradi të blejë 12 aeroplan luftarak francez Rafale, ka bërë të ditur presidenti serb Aleksandr Vučić. Por në sytë e gazetarit bosnjak Jasmin Mujanović, kjo blerje nga Serbia shihet si kërcënim për ushtarët francez në kufirin Kosovë-Serbi, që hipotetikisht mund të vendose në kufirin Kosovë-Serbi nga NATO. A i tha se ushtarët francez mund të kërcënohen nga avion luftarak të prodhuar në Francë të komanduar nga Serbia, duke marrë shembull një artikull se si aeroplanet serb fluturojnë në kufi me Kosovën. Nëse Macron vazhdon me shitjen e aeroplanëve Rafale Serbisë, lehtë mund të ketë një situatë ku trupat franceze në misionin e NATO-s KFOR në Kosovë të vendose në kufirin Serbi-Kosovë, ku ata do të kërcënohen nga avionët e tyre komanduar nga Serbia, ka shkruar Mujanović. Presidenti serb nuk ka treguar se sa do të paguajë Beogradi për këtë aeroplan. Në vitet e fundit Serbia e ka arritur bashkëpunimin me Francën në fushën e mbrojtjes. Prej vitit 2018 deri në vitin 2022, Serbia ka ndarë më shumë se 1.4 miliard dollar në këtë sektor. Vučić ka përmendur në disa raste se do të vazhdojë blerja e armëve dhe pajisjeve ushtarake, dhe vetëm këtë vit janë ndarë 740 milion euro në këtë drejtim. Kritikët kanë paralajmëruar pendimin kundër armatosjes së Serbisë, e cila ka marrëdhënie tensionuara me Kosovën, pavarësinë së cilës Serbia vazhdon të mos e njohë.